Skandaleve që kemi publikuar për aktivitetin e palishëm të drejtuesit të prokurorisë së Fierit Elion Mustafaj, i shtuar edhe denoncimi për një abuzim tjetër të rënd me detyrën, dërguar nga ish koleg të tij në prokurorinë e Vlorës. Bëhet fjalë për akte dhe vendime procese shetimore të firmosura nga prokurori Elion Mustafaj për periudhën kohore kur ka qenë pjesë e sistemit të drejtësisë si prokuror në Vlorë, por nuk e ka ushtruar realisht detyrën, pasi ndodhej me leje një vjeçare të pandërprer jashtë Shqipërisë. Me vendim numër 37 datë 15 prill 2020 të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Elion Mustafaj mori leje pa të drejtë page për periudhën 1 maj 2020, 30 prill 2021 dhe u largua pranë familjes në SBA. Pas kthimit nga SBA, ai vijoi punën në prokurorinë e Vlorës, ku sipas informacionit të dërguar nga ish koleg të tij në pamfleti, rezulton se prokurori Elion Mustafaj ka firmosur disa akte dhe vendime për periudhën një vjeçare që nuk ndodhej në Shqipëri. Ai ka firmosur procedime penale, fillime, mosfillime dhe pushime çështjesh, si dhe akte të tjera hetimore, sikur veprimet e ishin kryer gjatë kohës që fizikisht ndodhej me leje, me qëllim për të mos humbur afatet proceduriale të administrimit dhe hetimit të çështjeve, por edhe për të kryer favore.